Thot njëri nga familjarët e mi ka shkuar tek një hoxh për një problem që unë kisha. Dhe ky hoxha i paska thënë, merë këtë fijen me tre nyje, edhe i thoni këti personit thot që ta mbajnë me vete ku do që të shkoj. Ky që e ka bërë këtë perin me tre nyje, përveç hoxh mund tjetë çdo gjë tjetër. Sepse nyjet përmenden në Kur'an për mirë apo për keq. Ky hoxha asurën el felek nuk e dika. Kul a'udhu bi rabbil felek min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad. O Zot, më ruaj prej së keqes, së atyre që frynë në nyja. Minimalisht, po deshe të dalosh një magjistar, një sharlatan, një mashtrus, shenja më që arë dalose e ti kush është, po lidhi nyja, është mashtrus, është magjistar, është sharlatan. Gjithçka mund tjetë, vetëm hoxh nuk është. Qa mund bëjmë ne e thotë me këtë gjën? Urgjentisht, urgjentisht, në ujë dhe uthull, ujë të kënduar të përzier me uthull, aty brënda hape, pra zgjidhja njënjat brënda në ujë në kënduar dhe në uthull, edhe ti mundësisht le të zokur anëgjat e saj kohë, Felekun edhe Nasin, se ka zbrit për atë pun. I kanë bëtë e gamërë sasem magji, me 11 njënja, kur zgjidhit parën, Zoti i zbriti kula unzu bi rabbil falaq. Kur zgjidhit dytën, Zoti i zbriti min sharri ma khalaq. Kur zgjidhit tretën, Zoti i zbriti wa min sharri ghasiqin idha waqab. Kur zgjidhit katërtën, Zoti i zbriti wa min sharri naffathati fil 'uqad. Kur zgjidhit pestën, Zoti i zbriti wa min sharri hasidin idha hasad. Kur zgjidhit gjashtën, Zoti i zbriti kula unzu bi rabbin nas. Kur zgjidhit shtatën, Zoti i zbriti min Ilahin nas, melikin nas, ilahin nas, njën tjetër, njën tjetër, min shërë lozas el khan nas, el ledhi ose sufis u duri nas, min el gjinnet i vën nas të ke fundit, thot të jamej, s.a.s. i ka thonë Aishës, u lirova, si kur s'kisha më gjë. Pra isi diçka që e kishtë rënu, si kur e man të peng. Jo dukte për i gjë që e kishtë bërë, si kur se ka bo, dhe për diçka që se kishte bërë, sikur e kishte bërë. Kaq e kishte zonë magjia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga hebrejt e Medinës. Kështu që merre futën ujë të këndum dhe uthull, përzim bashk, edhe knoi këto surat. Vazhdimisht, duhet knuar të zbërthet. Nëse nyja është aq e hollë sa që nuk zbërthehet, se ka ca nyje që s'ka laborator që ta mori përsipër me zgjidh. Atëherë, merë një palë gërshër të mpretat, të vogla, dhe pritë e njën në mes. Pritë e njën në mes. Edhe, inshallah, ta'ala, shkatron Zoti efektin e asajit.